Mirë se erdhët në edicionin e radhës 21 drejt për drejt dhe sot sjellim aktualitetet të ndryshme, ndërsa tema qëndrore është dialogu Kosovë-Serbi me fokus në takimin e së shtunës në Ohër. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se këshilltarët e tij dhe disa nga ministrat janë duke trajtuar 15 modelet për asociacionin që emisari BE-s për dialogun Miroslav Lajçak i ka ofruar atij. Kurti tha se nga këto modele të trajtimit të pakicave kombëtare në Bashkimin Evropian do të shohin të marrin elemente që edhe pakicat në Kosovë të jenë në nivelin e duhur, por nënvizoi se nuk do të bëj kompromis me kushtetutshmërinë, ligjshmërinë dhe funksionimin e shtetit. Modelet të cilët janë prezantuar nga emisari evropian Lajçak janë solucione të ndryshme të pakicave kombëtare në vendet e Bashkimit Evropian. Janë 15 sosh gjithsej, të cilët janë të mirë njohura. Unë nuk po e përmendin dë njërën që të mos rrezikoj ti harroj një piesë, por në vendet e Bashkimit Evropian dihet që përveç popullsive shumicë ka edhe pakica dhe janë përmendur 15 raste të tilla. Disa janë më rishtas, disa janë më të hershme edhe para se të ekzistojë Bashkimi Evropian, por unë besoj që ato janë modele nga të cilët ne do të mund të marrim elemente në mënyrë që jo vetëm të drejtat e njeriut, po edhe të drejtat e pakicave kombëtare të jenë në nivelin e duhur edhe në vendin ton. Ato po trajtohen nga këshilltarët e mi, nga disa prej ministrave. Evropian Miroslav Lajçak sot dhe nesër qëndron në Beograd për të diskutuar me presidentin Serb Vučić për takimin e 18 marsit në Ohër. Para se të shkojë në Beograd, i dërguar i BE-s Lajçak ishte në Prishtinë ku tha se janë përmbushur pritjet e tij në takimin që patin me dy udhëhecit e institucioneve të Kosovës, presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Çështja për dialogun Kosovë-Serbi, i cili do të vazhdoj me takimin e Ohrit në këtë fundjavë, i zbërthejmë në vazhdim me ambasadorin Avni Spahiu. Përshëndetje, zotri Spahiu. Përshëndetje. Si pas jush, sa është afër arritja marveshjes për planin Europian në takimin Kurti-Vučić të shtunë në Ohër, marë parasysh deklaratat, kundërthënëse të dy liderve rreth kësaj marveshje? Tani nuk ju dëgjova mirë, por për marrë vesh për se për çfarë keni fjallën. Dhe më thënë, opinioni jo vetëm kosovar, por edhe opinioni ndërkombëtar, vëzhguesit politik, diplomatik, kanë shpresa të mëdha që ky takim që do të bëhet me 18 i muaj në Ohër, përfundimisht do të sjellë diçka, ndoshta një kthes në dialogun i cili tash sa vite po vazhdon midis Serbisë dhe Kosovës, pa ndonjë rezultat të dukshëm. Tani kemi një plan konkret, natyrisht Fregor Gjerman, i cili e kanë mbështetur Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të gjitha vendet e BE-s, dhe pritjet janë tani ndryshe. Ndonë se është vështirë të thuhet tani në mënyrë të saktë, në qoftë se vërtet ky takim do të jetë kthes në këto raporte dhe në fatin e dialogut. Këtë e them për shumë arsye, sidomos për shkak të deklaratave të fundit të presidentit serb, i cili bën të ditur se Serbia edhe kësaj radhe nuk ka ndërmend BE-n ndonjë kompromis, si që ka vepruar edhe deri me tani në procesin e dialogut. Është mirë që pala kosovare, kryeministri kosovar ka bërë të ditur që është një platformë e pranueshme për Kosovën, se kjo paraqet një bazë të mirë mbi cilën do të mund të ndërtoshin raportet të reja midis Kosovës dhe Serbisë, që do të çonin drejt një normaliteti, një normalizimi të këtyre raporteve, diçka që është pritur me padurim në, më thënë, më shumë se një dekadë të vazhdimit të këtij procesi. Tani do shohim se sa
është sinqert pala sërbe që më në fund pranoj diçka të tillë apo parimet e kësaj marrëveshje që tani më janë të njohura dhe që të bëhet domethënë një hap shumë i rëndësishëm në raporte të reja me Kosovën. Ndonë se, po përsërisht, jam mjaft skeptik që kjo do të ndodhë për shkak edhe të historisë e deri tashmë midis këtyre marrëdhënieve, në të cilat Serbia asnjëherë dhe në asnjë moment nuk ka bërë asnjë kompromis në raport me Kosovën. Përkundrazi, pala që ka bërë kompromise ka qenë gjithmonë pala kosovare, dhe të dim edhe me marrëveshjet e arritura deri më tani, të cilat nuk janë zbatuar asnjëherë. Të vetmen kompromis, vetmen lëshim, do të thosha që ka bërë Serbia, ka qenë çështja e pranimit të kodit telefonik të Kosovës, i cili edhe ashtu i ka takuar Kosovës edhe në kohën e ish Jugoslavisë, dhe Serbia vetëm sa paraqiti gjoja një kompromis i cili nuk është tjetër pos një e drejtë e Kosovës që ka pasur të trashëguar nga më parë. Kështu që tani do shohim se a do të mundet Serbia të kapërditë të gjitha këto që ka ndodhur deri më tani dhe që të pranoj të platformë gjë që unë e në dyshim. Në këtë fillim vit është intensifikuar diplomacia perëndimore për arritjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi. Si e vlerësoni angazhimin evropian dhe amerikan për një rezultat më të shpejt të negociatave që po zhvillohen më shumë se një dekadë? Mendoj që është një gjë që duhet përshëndetur, në fakt, është diçka që sidomos pala jonë, pala kosovare, ka kërkuar vazhdimisht që të ketë një platformë të reja dhe një presion që do të detyron të Serbinë pranonte një farloj kompromisi apo një kthesë në këto raporte. Është po ashtu mjaftë rëndësishme që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë bërë pjesë e këtij procesi dhe kanë kërkuar nga palët që ta shfrytëzojnë këtë rast, sipas tyre rast mjafti i volitëshëm për televizor nga pika e stagnimit cilin gjendën këto raporte midis dy vendeve. Është një shenjë që si Bashkimi Evropian edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës tani marrin gjërat më seriozisht dhe vërtet mendojnë që është koha që të bëhet një progres, një përparim në këtë dialog, në këto bisedime, do të quajë. Prandaj është një klimë e përgjithshme që të dy palët do të ishte gjë fatlume që pranojnë të platformë dhe televizin me tutje. Si do qoftë, jo do të japte Kosovës, shtetit tonë, një hapësirë për marrje më të madhe që ne të vazhdonim me ndërtimin e shtetit tonë, por edhe me konsolidimin ndërkombëtar të shtetit Kosovës me njohje që nuk do të pengoheshin, paktën sipas draftëve marrëveshjes, nuk do të pengoheshin nga Serbia dhe nga të tjerët në aspektin e antarësimit në organizata ndërkombëtare dhe në politikën e vetë pavarur të jashtme. Jo, po them, është një rast i mirë, do të ishte mirë që të shfrytëzohej, ndonëse kjo ka zhuar edhe polemika dhe debate se çfarë do të fitonte për Kosova, a ka rrezik që të humbte. Unë mendoj që është një rast i mirë për Kosovën, sepse ka elemente që forcojnë integritetin dhe sovranitetin e tij edhe në raport me Serbinë, është konstatuar, është konsideruar se ka një njohje de facto të Kosovës nga ana e Serbisë, por si do qoftë, do më thënë, do tjerë një klimë re në raportit midis këtyre dy vendeve dhe një shansë jo vetëm për Serbinë dhe Kosovën, por për të rajonin, sepse Kosova
është ai fëku si që mban, dhe më thënë të tensionuar jo vetëm raportet midis dy vende, por edhe pacin në të pjesë të Evropës. Përplasjet pushtet opozit rreth dialogut nuk kanë të ndalur edhe pas ndërhyrjes së Brukselit dhe Washingtonit se duhet përkrahur plani franco-gjerman për të ardhur tek një marrëveshje finale. Si e vlerësoni këtë çasje? Mendoj që të thashë edhe më parë është një plan me cilin Kosova përfiton, do të thënë, nuk është diçka që sjell përfundimisht normalizimin e raporteve me cilën ton verior, por është një bazë, në bazë të pikave të cilat janë edhe janë publikuar dhe me cilat tani opinioni është i njoftuar, ka disa elemente shumë të rëndësishme që i bëjnë të mundur Kosovës që të vazhdoj me tutje dhe që të ketë raporte lehtësuese tani me Serbinë, nëse ajo do të pranon të të nëshkruan, a presidenti tyre do të pranon të të nëshkruan të marrëveshje bazë. Por, ka këtu një problem serios, që kemi mësuar edhe nga e kaluar, nga përvoja jonë e më pashme, se Serbia nuk pranon asgjë që ka të bëj me Kosovën në favor të shtetësisë dhe sovranitetit të saj. Ky është një problem që del nga qëndrimi ashtu i njohur nga mendësia sërbe, që sillet midis hegemonizmit të vetë dhe urrëties që nga njëherë bëhet patologjike kundër shqiptarëve. Vetëm të mendohet që shqiptarëve duhet bërë kompromis apo Kosovës, është diçka që i tmerron, domethënë politikanët sërb dhe strategët sërb, të cilët me çdo kusht duan të ta zhbëjnë shtetin e Kosovës dhe gjejnë forma për ta dobësuar atë dhe integritetin e saj si shtet i ri. Prandaj, po them, është vështirë të thuhet nga ky moment se si do të procedohet me tutje. Një gjë është e sigurt që pala e cila do të refuzoj që ta nënshkruaj apo ta përqafoj këtë marrëveshje, këtë draft marrëveshje midis dy vendeve, është pala që do të pësonte politikisht, por edhe në aspekte tjera. Është gjithashtu e rëndësishme që pala kosovare ka një çasje konstruktive dhe nuk ka hezituar që planin ndërkombëtar, planin franco-gjerman tashë me një sy tjetër, si një mundësi në vend që se sikur është diçka që do të pengon të Kosovën në të ardhmen. Natyrisht pritet shumë që të bëhet, dhe gjithë një këtë po them me supozimin që të dy palet do të anëshruaj, por kjo nuk do të thoshte përfundimisht zgjidhja apo normalizimi plot i marrëdhënieve, por një bazë që mbi cilën do të mund të punoj në të ardhmen, në një klim krejtësisht të re dhe të paparë deri më tani, sepse çështja e dialogut deri më tani, si që dim, nuk ka dhënë asgjë dhe bashkia ndërkombëtare, të BE-ja, dhe Çuçi, por edhe aktorët të tjerë ndërkombëtarë, kanë qenë të përballuar me një dilemë se a vlen të vazhdohet me këtë shtërpsi dialogu, apo duhet diçka konkrete dhe në një farë mënyre imponuese për të dy palët që të lëvizin nga pika bllokuese në të cilën kanë qenë për një kohë të gjatë. Zotëri Spahiu, parë nga këndvështrimi i diplomatit, çfarë mund të thoni për të ardhmen e Kosovës, marë parasysh zhvillimet ndërkombëtare veçmas së pushtimin rus të Ukrainës? Unë mendoj që Kosova edhe kësaj radhe përfundimisht i ka bërë të ditur bashkisë ndërkombëtare, partnerëve të saj, që rrështimi i saj pro-perëndimor dhe pro-politikës së vendeve demokratike, partnerëve tanë, është i palëkundshëm edhe në raportet e reja të cilat janë
kryuar dhe po kryon në kontinent. Me të kom parasysh sidomos rështimin e Kosovës kundrual konfliktit apo luftës, agresionit rus në Ukrainë dhe levizjeve të përgjithshme kontinentale sa i përket kësaj krize cila rrezikon tani edhe Evropën në përgjithësi dhe jo vetëm Ukrainën. Prandaj qëndrimi i sakt i qartë i Kosovës në këto rrethana paraqet edhe një dëshmi të re cila patjetër që vlerësohet nga miqtanë. Është diçka që është bërë me vend dhe ne duhet qëndrojmë të palëkundshëm në këtë drejtim që të qëndrojmë si partneri besueshëm i Bashkimit Evropian, por i Shtetet e Bashkuara dhe gjithë partnerëve të cilët kanë qenë me ne gjatë tyre, sidomos 15 vjetëve të fundit të pavarësisë të Kosovës. Zotri Spahiu, pritjet për marrëveshje janë shtuar, por çfarë mund të ndodhë me dialogun nëse edhe kësaj herë mungon marrëveshja? Në qoftë se për supozohet unë dhe thashtë edhe në fillim që vështirë që Serbia të pranoj të nënshkruaj këtë, do të mund ndodhë që Vučići do të vazhdoj lojën e ti, do të mund të blokoj edhe njëherë të mundësi, mënyrë që t'i shtoj kërkesat, sidomos në rënë parë kërkesën për asociacionin e komunave të ashtu quajtura sërbe, dhe që mundësisht të shtoj kërkesat kundrual Kosovës nga partnerët, sepse është i mendimit, sidomos presidenti sërb, se ai mund të vazhdoj këtë lojë që të përfitoj sa më shumë në këtë aspekt në një moment kur përëndimi është qartë, po bën presion, por për mes karotës që ta kthej Serbin nga kursi pro-rus, që ka qenë gjithmonë dhe tani edhe në këtë rast me Ukrajinën, dhe që vështirë të mendohet që Serbia do të heqë dorë nga ky kurs, sepse paktën në 100 vjetorin në 100 vjeçin e fundit Serbia, hegemonia sërbë në fakt ka përfituar gjithmonë nga mbështetja në Rusinë. Prandaj është vështirë që Serbia të pranoj me pak koncesione, për më thënë që t'ja kthej shpinën në Rusisë dhe të kthejet nga përëndimi. Po them, është vështirë të mendohet që Zoti Vučić do të nënshkruante një marrëveshje që do të ishte fillimi i shkëputjes nga Rusia dhe i shkëputjes nga politika sa e qëndrimit në dy karrike. Mendoj që duhet pritur në këtë situatë që përpjekjet për t'i afruar dy palët të vazhdoj dhe të bëhet të qartë se kush e mbështet në fakt të marrëveshje dhe kush e mbështet paqen, bashkëpunimin në rajon dhe kush është kundër si ka qenë gjithmonë në këtë raport. Prandaj edhe rëndësia, pesha e takimit të Ohrit, që ndron pikërisht këtu, që të bëhet të qartë se kush pengon proceset në Ballkan, kush pengon dialogun, rezultatet e dialogut drejt një marrëveshje përfundimtare midis dy vendeve. Gjë që do të relaksonte të rajonin, por sa edhe me gjërë në kontinent. Zotri Spahiu, ju faleminderit për kontributin tuaj në programin ton në një situatë rëndësishme për vendin. Ishte drejt për drejt ambasadori Avni Spahiu. Mbetimi edhe më tutje në temën e dialogut, shefja e grupit parlamentare vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila pret që më 18 mars në Ohrt nënshkruhet marrëveshja Kosovë-Serbi mbi bazën e planit evropian. Kusari e sheh të rëndësishëm nënshkrimin e marrëveshjes, ndërsa shprehet skeptike për nënshkrimin e palës serbe. Intervistën me zonjën Kusari Lila e zhvilloi kolegu Burim Zariqi. Për të arritë marrëveshja të duhet dy palët të pajtohen. Ne kemi shprehur vetëm mendimin si Kosovë, se është shumë rëndësishme dhe domosdoshme
që të arrihet marveshja. Natyrisht që bazat e marveshjes janë pas si njohje de facto nga ana Serbisë për Kosovën. Është shumë e rëndësishme që të ecet përpara në procesin e dialogut dhe përfundimisht të hymë në një rrugë të zgjidhjes së çështjeve të hapura të cilat kanë mbetur tashmë më se dy dekada mes Kosovës dhe Serbisë. Që çka keni pa çastin e presidentit serb i cili thotë nuk do ta nënshkruaj kapitullimin e Serbisë. Çfarë sinjali jep kjo? Ai mund të tregoj e para dyshimet e ti në proces, ose dyta mungesën e guximit për të marrë përsi për një proces. Kapitullimi i Serbisë në Kosovë ka ndodhë në 99, pastaj edhe njëherë është konfirmu në 2008, pastaj prapi është rikonfirmu nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në 2010, që shpallja pavarësisë e Kosovës është në përputhje me drejtësinë ndërkombëtare, prandaj të tjerat janë vetëm çështje të guximit politik dhe përmbylljes së një procesi që tashmë edhe Serbia pashmangshëm e ka kuptuar se duhet ta përmbyll. A do të ndodhë kjo tash apo do të ndodhë në momentin kur do të afrohen antarësimit në Bashkimin Evropian, mbetet të shihet, por që është më së domosdoshmi që të ketë përparim në këtë proces. Nëse nuk nënshkruhet marrëveshja, çfarë rrjedhe dhe merr dialogu në këtë rast Kosovë-Serbi? Ajo pastaj mbetet në organizimin dhe bartjen e ndërmjetësve, në këtë rast garantuesve të procesit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Rrjedha e procesit nuk mund të jetë një anshme, por gjithsesi se mund të jetë një proces tjetër i hapur për një rempal, në këtë rast për palen e cila është e gatshme të vazhdoj me procesin dhe kjo ka të bëj me procesin e integrimeve, për ne si shtetë, rritja e subjektivitetit ndërkombëtar dhe progresi në procesin e integrimit është më së rëndësishëm. Natyrisht është antarësimi në Këshillin e Evropës, pastaj është garantimi i statusit të kandidatit për vendin për shtetantar të Bashkimit Evropian dhe proceset tjera të cilat lidhen me këtë rrugëtim. Të tjerat ne nuk mund të marrim as garancë për as të mbetemi peng i kushtëzimeve apo kundërshtimeve të Serbisë. Dy partitë të opozitare më të mëdha, pra PDKL-DKJ-a bën të qartë dhe njëherë Lajçakut se marrëveshja nuk është e mjaftueshme, do thotë kërkojnë marrëveshje me njëjë reciproke. Rrjedhimisht kanë kritikuar qeverinë se ka hequr dorë nga momentumi për marrëveshje me njëjë reciproke. Si komentoni këtë? Ne kemi kuptuar dhe kemi thënë këtë edhe në kuvendin e Kosovës, kjo në fakt situata aktuale është si rrjedhoje procesit të menaxhuar deri më tani nga po këtu dy parti të opozitës. Do më thënë krejt çfarë ka ndodhë e ka pasur shumë gavime në procesin e negociatave, vinë si rrjedhoje vendimarjes e gabuar shpesher nga këto dy parti. E para e dyta, që ky është një proces në përmes të cilit nuk duhet të shikohej politika ditore për interesin madhor i vendit. Dhe sot nuk ka asnjë dyshim që interesi madhor i vendit është të përmbyllet apo të afrohemi procesit të fazës së fundit të përmbylljes të raporteve me Serbinë në këtë situatë si kur janë aktualisht, dhe kalimi drejt një procesi i cili shënon normalizimin e plotë të raporteve mes të dy vendeve. Prandaj, çka do tjetër jashtë kësaj rruge ose jashtë këtij procesi të dizajnuar nga gjithë partnerë strategjik të Kosovës, është jo vetëm se e tepruar, por gjithashtu tashmë e ka dozën e destruktivitetit ndaj procesit, po edhe ndaj Kosovës, se nuk s'ka proces tjetër paralel i cili mund të krijohet në rrethonat kur ky proces nuk pranohet. Po, a bëri Kosova kompromis në një farë forme kur pranoi këtë plan, pra propozimin evropian, meqense nuk parashihet njohja siç është kërkuar, njohja reciproke? Pala Kosovare, si që dini kryeministri dhe krye negociatori Zoti Bislimi, në këtë rast kam bërë maksimumin në kërkesat në qasjen dhe natyrisht në mbrojtjen e interesave të Kosovës. Ajo që farë është ardhë në fund për të dy palet, jo vetëm për Kosovën, për edhe për Serbinë, si që ka thënë kryeministri, ka qenë në përmbajtjen me RSL-je. Ndërsa në situatën aktuale, krejt që farë mund të bëtë është të punohet mbi këtë plan, të arrihet, të bëthon, në këto korniza, të arrihet deri te pika ku të gjithë synojmë, ndërsa jashtë këtij plani nuk ka proces tjetër dhe kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet nga të gjithë. Nëse nuk dim ende se cili do tjetë aneksi apo baza plani zbatimit, a duhet në shkruar para prakisht apo duhet studiuar fillimisht kjo se çfarë pret në fazat e zbatimit të marrëveshjes? Jo, unë besoj që aneksi, pjesë të aneksit janë ndarë me palët në gjatë këtij rrugëtimi, domethënë kemi pasur vizitën e Zotit Lajçak në Prishtinë, vizitën e Zotit Lajçak në Beograd, pastaj do të ketë bisedime, konsultime paraprake, prandaj ky është një proces që nuk është me vetëm me dokumente që paraqiten në moment të fundit, por me dokumente që dihen, me dokumente që konsultohen e pastaj natyrisht edhe në përputhje me parimet e përgjithshme dakordohen. Për të shohim deri në fund, domethënë se si do të jetë qëndrimi edhe i palës tjetër për shkak se është
shumë e paparashikueshme për Kosovën të flasë edhe për Serbinë këtë rast. A duhet vijë një kuvend marrëveshje për të miratuar nga deputetët apo si do të veprohet nëse do të ketë marrëveshje? Do të mvaret tash nga formati, natyrisht, edhe do të mvaret nga mënyra dhe procesi i dakorduar për zbatim, për shkak se nëse kemi të bëjmë një marrëveshje të re, ndërkombëtare, e cila ka komponente shtesë, atëherë natyrisht se nevojitet edhe sipas Kushtetutës së Republikës së Kosovës të miratohet nga Kuvendi. Nëse flasim për proces të rikonfirmimit të marrëveshjeve të mëhershme apo edhe të diskutimit, mund të flasim vetëm për procesin kohor deri sa mund të zgjat para se të vijë në Kuvend, por pashmangshëm besoj se në një pikë të caktuar marrëveshja duhet të vijë në Kuvend. Ajo mbetet të shihet se ne nuk mund të nxjerrim vota për te asaj çfarë është deklaruar, por besoj që jemi në proces të diskutimit e natyrisht edhe të konsultimeve, por edhe të debatit politik i cili asnjëherë nuk po e lën Kuvendin në raport me këtë proces. Emisioni 21 drejt për drejt e vazhdoj me të tjera informacione. Një dekadë gjysmë nga fillimi decentralizimit, integrimi komunave me shumicë serbe në veri mbetet ende sfidë për Kosovën. Ministri i administrimit pushtetit lokal Elbert Krasniqi tha se qeverisja lokale është avancuar në drejtim të krijimit të standardeve të mira. E qeverisja lokale në vite ka ndryshuar dhe është avancuar në drejtim të krijimit të standardeve të gatishmërisë së komunave për të marrë përgjegjësi politike të pushtetit lokal. Gjatë periudhës së konsolidimit të pushtetit lokal janë dhënë shembuj të mirë të implementimit të konceptit të decentralizimit, duke promovuar ofrimin e shërbimeve efikase për shtetarët konform parimeve themelore të veçorisës lokale. Në këtë proces, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka qenë aktor kryesor si para ashtu edhe pas konsolidimit të shtetit, duke ndikuar në ndërtimin e një sistemi të qëndrueshëm të pushtetit lokal. Në dy vitet e fundit kemi arritur avancimin e kurrizjes ligjore, dy projekte ligje shumë të rëndësishme janë sponsorizuar nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Ndërsa drejtori i Institutit Kosovar për Qeverisje Lokale, Valmir Gashi, tha se niveli lokal duhet ketë zbatim më të madh të akteve ligjore dhe nënligjore të pushtetit qendror. Edhe pse decentralizimi kishte në bosht akomodimin e komuniteteve, sfida më e madhe mbetet ende integrimi i komunave me shumicë serbe në veri. Pra, për këtë mund të themi se decentralizimi ka mbetur i papërmbyllur kryesisht dhe për rrëvoj janë gatavësuar edhe projeksionet e reja për qeverisjen e parë. Si shtet dhe shoqëri, ne duhet të vendosim të gjithë energjinë për të gjetur zgjidhjet më të mira përfshirë dhe instrumentet vetësuese në procesin e integrimit. Këtu, na duhet domosdoshmë përkrahja partnerëve për të mbyllur një kapitull e për të nisur një agjendë të ri për komunat, atë të zhvillimit të qëndrueshëm dhe të integrimit evropian. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvan Olli nënshkroi memorandum bashkëpunimi me përfaqësuesin e Universitetit Columbia të New Yorkut, përmes të cilit ky universitet do të mbështesë Ministrinë e Ekonomisë në zbatimin e strategjisë së energjisë 2022-2031 përmes studimeve e hulumtimeve akademike, përfshir intervista e takime në terren. Siç u bë ditur, dy pika të fokusit të hulumtimit e raportit të tyre do të jenë zhvillimi i skemave konkurruese për integrim të burimeve të ripërtritshme në Kosovë, si dhe skema mbështetëse për rritje të eficiencës së energjisë. Ministri i Ekonomisë Artan Rizvan Olli tha se përvoja dhe njohuritë e këtij universiteti mbi zhvillimin e sektorit të energjisë, analizën e të dhënave dhe ligjin ofrojnë përbërjen më të madhe të asaj që kërkon politikbërja e bazuar në dëshmi të energjisë. Ajo u shpreh lumtur që Universiteti Columbia përzgjodhi Kosovën për projektin e tyre Capstone, për çka tha se do të japin maksimumin për të përfituar nga njohuritë e tyre. Programi i seminarit Capstone i lejon studentët të punojnë me klientë të vërtet, të zhvillojnë zgjidhje inovative për problemet komplekse të politikave, gjë që është pikrisht ajo që po bëni këto. Prandaj jam krenare në fakt që ju zgjodhët Kosovën për projektin tuaj hulumtues Capstone. Unë jam gjithashtu e impresionuar nga sfondi i studentëve këto, njohuri tuaj mbi zhvillimin e sektorit të energjisë, analizën e të dhënave dhe ligjin që ofron përbërjen më të madhe.
të asaj që kërkon politikbërja e bazuar në dëshmi të energjisë. Profesori i çështjeve ndërkombëtare dhe publike në Universitetin Columbia, Jenny Craddon, u shpreh se kontributi që do të japin shpreson se do ta ndihmoj Kosovën në zhvillimin e saj. Ne jemi të ndëruar që jemi pjesë e saj dhe shpresojmë të japim një kontribut të vërtet që ju mund të përdorni. Dhe për këtë arsye ne mund të zhvillohemi me ju tani dhe në të ardhmen. Pra ne presim me padurim një marrëdhënie të vazhdueshme. Jo një marrëdhënie të vetme, por një marrëdhënie të vazhdueshme, tani mbi të cilën ndërtojmë dhe njohim njëri tjetrin. Pra ne e kuptojmë se ajo që bëjmë është më rëndësishme se kurrë, në mënyrë që të mundemi që vendi juaj të mund të zhvillohet. Strategjia për energji javën e kaluar është miratuar në kuvendin e Kosovës. Rritja e vazhdueshme e çmimeve të produkteve esenciale po e rëndon xhepin e qytetarëve në Kosovë. Ata kërkojnë nga qeveria rritje të pagave, pensioneve e ndihmës sociale dhe thonë se duhet të shtohet edhe numri i inspektorëve në treg pasi sipas tyre ka manipulime me çmime. Halil Gashi mendon se qeveria duhet të marrë masa për shtimin e inspektorëve në tregje pasi sipas tij ka mjaft manipulime me çmime. Me rritjen e çmimeve me këto rrugët e tona, shumë pak mujme me ka përci mujnë. Edhe qytetari Izja Avdyli thot se është e vështirë t'ja dalin me një pagë mesatare. Edhe është shumë vështirë m'ja dolaj që punon këtu një rrugë mesatare, m'ja rritën socialë kur shumë, penzionistët ka ishën e të tërë e metën. Lidhur me këtë çështjen nga pozita thonë se po marrin masat e nevojshme për t'i ndalë manipulimet me çmimet, por se sipas tyre duhet ende kohë. Kanë qenë kushtimisht tri masa, kryesisht që është përqendruar vëmendja jonë në kontrollin e çmimeve. Në kategorinë e parë hyn masat e kontrollit të marzhës së fitimit, kushtimisht siç ka ndodhur te nafta dhe mendoj që ajo i ka dhënë rezultatet e veta. Të njëjtën mënyrë ne kemi propozuar po ashtu që të njëjta masë të zgjerohet edhe tek produktet esenciale ashtu siç parashihet në ligjin për rezerva shtetore, jo të gjitha produktet. Opozita kritikon qeverinë për mos menaxhim të mirë në raport me politikat fiskale, derisa thotë se nuk janë duke marrë ndonjë masë për t'u dalë në ndihmë qytetarëve. Qeveria nuk ka politika të qarta, në asnjë rast nuk do të guxonim të pajtoheshim për kundër asaj që është ekonomia tregut lirë, që ne të pajtohemi që disa çmime bazike kalojnë edhe 20-25% e deri në 30% të çmimit të inflacionit. Edhe deputetin nga Lidhja Demokratike Kosovës, Besian Mustafa, kritikon qeverinë në lidhje me këtë çështje. Propozimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka mbi një vit e gjys më tashmë që ka qenë dhe mbetet që të ulet ose të eliminohet akciza dhe TVSH në këto produkte, pra në produktet e naftës dhe në energjinë elektrike. Fatkeqësisht qeveria e Republikës së Kosovës nuk ka ndërmarrë asnjë nga këta hapa. Deputeti nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Palekaj, përmend disa veprime që duhet ndërmarrë qeveria për uljen e çmimeve. Kjo qeveri nuk ka marrë me preventiv që të letësoj apo të ketë një subvencionim të këtyre çmimeve, të ek akcizën dhe ne kemi menduar që për pos akcizës të ketë edhe ndërmarrje, do të thotë veprime të qeveris që të ketë sankcionime, jo që të ndikojnë në çmime, por ti subvencionoj ato. Si pas Agencisë Statistikave të Kosovës, norma vjetore e inflacionit e matur në muajnë shkurt 2023, më të njëjtin muaj të një viti më parë, ishte 10.5%. Vazhdoj me materialet të tjera. Artisti i verbër Betim Bregovina hapi ekspozitën e tituluar Të Dua. Ekspozita me fotografi prezenton objektet ndryshme të trashëgimisë kulturore të Kosovës e të Shqipërisë. Fotografia që ka në fokus djepin në Muzeun Etnologjik të Kosovës është para nga 65 fotografit që fotografi Betim Bregovina i ka prezentuar në ekspozitën Të Dua. E veçanta këtij artisti është fakti se ai është i verbër dhe kjo për shumë kë duket e paimagjinueshme. Stepën zakonisht i duket shumë e pamundur. Vetë fal media pse për ndryshe kishte qenë e pabesueshme. Domthonë vetë jo e paraqitni e
mundësani besueshmërinë e publikut, se përndryshe kishte qenë shumë e pabesueshme, edhe gati është shumë vështirë e mundur, shumë vështirë e realizueshme, i prek pothuajse kufit e logjikës reale të njeriut, të qenurit i verbër dhe fotograf. Objektet e trashëgëmisë kulturore kanë qenë në fokus të fotoaparatit të Betimit. Dashuria është aftësia bazike e qenjes njerëzore që ne i përkasim. Dashuria që e kam për të kaluarën në sëtë mes të kaluarën etnisë tonë, po të mësishte dje nuk do t'ishte sëtë, dhe po të mësjetë sëtë, sigurisht që nuk do t'jetë nesër, kështu që në këtë ekspozit të dua, unë kam thonë gjitha gjëja që është e jona. Kuratori i kësaj ekspozite, Haki Gjakli, tha se ekspozita të dua ka një vlerë të lartë artistike. Një ka përcjellë trashëgiminë tonë kulturore, e cëllë është një emision i jashtëzakonshëm për brezin e ri, për mu njoft me elementet tona kombëtare, me këtë trashëgimi që ke, me historien një përsisht, që në përcjellë në përmes fotografisë të Betimit, të njës nga antika e hershme, deri te koha e mesme, mandej edhe te koha e fundit, ku i kemi për shembull për ndërtimin e kullave më hershëm, por së fundi kemi edhe kullat historike të jashtëzakonshme. Në këtë ekspozit ishte i pranishëm edhe fotografi Afrim Spahiu, i cili tha se fotografitë e Betimit duhet të jenë shembull edhe për fotografët profesional. Kjo do të gjetë një vlerë që në të ardhmen e pres nga Betimi, që të ndryshojmë pa këtë trajtën e mënyrës e bërjes e fotografisë. Nuk bëhet fotografia vetëm me anën ka qenë kështu profesionale, me parime strikte, dhe më ta ati rigoriziteti të standardeve që ajo mund t'i ketë, por bëhet fotografia edhe me dashuri, me një reflektim natyror, me një reflektim të quaj shpirtëror si që ka bëhet Betimi sënë. Ekspozita të dua me autor Betim Bregovinën do të qëndrojë e hapur në modelariumin e Muzeut Kombëtar të Kosovës deri më 17 mars. Të nderuar shikues, informacionet më të reja në emisionin ton tjetër informativ 21 Live News dhe në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.